Tre ditë pas mbajtjes së samitit të Vienës në Tiranë dhe vizitës së kryeministrit serb Aleksandar Vučić, kanë ardhur edhe frytet e para. Brenda 15 ditësh vendyen dhe Serbia do të nënshkruajnë protokollin për realizimin e projektit të autostradës Durrës-Nish. Lajmi është konfirmuar nga Zorana Mihajlović, ministre e infrastrukturës serbe, e cila ka specifikuar se protokolli do të nënshkruhet nga kryeministri Edi Rama dhe homologu i tij serb Aleksandar Vučić. Gjatë një interviste për të përditshme serbe Verçenje Novosti, ministria serbe është shprehur se projekti autostradës Nish-Merdar Prishtinë-Tiranë-Durrës do të kushtojë rreth 1 miliard euro. Serbia dhe Shqipëria prej 6 muajsh janë duke punuar rreth kësaj çështje. Të dyja vendet janë duke përgatitur projektet, të cilat dy kryeministrat do t'i prezantojnë në Vienë gjatë muajit gusht, deklaron Mihajlović. Ajo ka theksuar se kjo autostradë do të jetë e rëndësishme për të gjithë rajonin, por veçanërisht për Serbinë, e cila do siguroj dalje në det nëpërmjet Shqipërisë. Zorana Mihajlović nuk ka haruar theksoi se stabiliteti politik është kusht për realizimin e këtij projekti, referuar këtu edhe marrëdhënieve jo të qeta mes dy vendeve, që pas ndeshjes Shqipëri-Serbi tetorin e kaluar dhe deklaratës së Ramës 6 muaj më parë në Beograd mbi njohjen e Kosovës si shtet. Megjithatë, vizita e Vučić në Tiranë më 26 maj ka sheshuar të gjitha keqkuptimet, ku si Rama dhe homologu i tij serb premtuan të ecin bashkërisht përpara me qëllim stabilitetin në rajon dhe integrimin e të dyja vendeve në Bashkimin Evropian.